Autoritetet greke po kryen ngërmime nëpërmjet përgjetjes së eshtrave të ushtarëve të rënë gjatë luftës së parë botërore. Kërkimet po kryen në afërsitë të stadiumit, ndërsa janë aprovuar edhe nga institucionet shqiptare, të cilat në bashkëpunim me përfaqësues të ambasadës greke po monitorojnë ecurinë e ngërmimeve. Mendohet se në këtë zonë ka një varr masiv të ushtarëve grek. Sipas komisionit të përbashkët mes dy vendeve, mund të jenë varrosur mbi 100 ushtarë. Prefekti Gjirokastrës ka bërë të ditur se ngërmimet janë rezultati një marrëveshjeje të nënshkruar në vitin 2010 mes dy vendeve.